Kryeministri i Shqipërisë, lartmadhëria e tij, lideri suprem Edi Rama, i xhiron Himarë meqë filloi me plazhi, aksion! O Rame! O me, ç'e ke bo? Ku je, Danoc? Mirë me jek një, për ç'e ke të dy gishte, ç'je ti demokrate? Jo më jo, ta bona kështu më për, për për shnetje, jo për gjë. A do vish ta pish kafe? Jo, rrëf se kom punë, kom shumë punë, kom, kom, kur të virë tjetër. Hajde, hajde. E, e ne mos i... Rama ik! Po se avire, po shefi, po se avire. Ore, keni nej hall tu në Himarë, që ju duhet nej gjë, çë probleme shkeni, ha? Që ne, ha, fol. Tu, e, sa herë që bie shi përmytet të ti, bohet keq fare, si do t'ja bëjmë? Na gjej një zgjidhje, alla, se ngelëm tu përmyt. E, more vesh, more. Ha? Të shi. Ha më pra! Unë nuk e di me qenë ngatërroni ju ose ky, po unë nuk jam zoti vlla që të naloj shiun të shi. Që t'i boj unë ti? Ta rregulloj kanalizimet. Ti fryj aty ku ku s'thuhet e? Po. Që ti bëj bie shi thot. Bohen përmytje. Po pra bohen vlla se s'po të thëna kot. Shiu nuk kena që t'i bëj më vlla. Harroje. Unë kryeministër jam, Me, Ore rregullo pucetat, kanalizimet. Masnej, pysni këto edhe në gjashtë veta këtu, mu e gjetët me më pyt, më boni me list, me problemet, masnej ju s'më keni pyt ndonjëherë që problemi kom unë, për shembull, që t'i bini, po jo. ku t'i gjon, t'i bini telefonit, o Edo, a je mirë, a je gjallë. Jo, këtu ke drejt. Masnej ju keni kryetarin këtu Evangjelin, pytni këtë. Pa i s'na kthe përgjigje. E shef, që, që thot ky, mirë thot, që, që do thot ai, se s'di ai, se ke parasysh, ai që merr urdhra me orientim nga poshtë në me urdhra nga nalt, ato i merr, i bo, i zbaton. Nëse se. Mirë, më mirë, po për ne që të bëhet. Kështu do më thonë më pëlqet tash, nëse. Gjithsesi plazhin e keni të mirë. Ua, po për my tjetër. Hajde shi mos. O Edo. E, mos u qani se kanë më keq. Andej Ukraina është në luftë, Palestina, Irani, Izraeli këto luftë andej ju qani se bie shi na përmytet vendi, po le të përmytet se me atë rast e shplajnë një çik ato rrugët se tashi pluni, smogu, mlidhen gjitha ato. Kështu që mos e shumë, mu mos më thoni mo kena kështu. Probleme të tilla të kësaj natyre, mos e shumë. Stop, stop, e kena, stop, mjafton, mjafton.